Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të mbrëmjes në televizionin Tema. Ndër të tjera sonte do të ndiqni. Antikorrupsioni me kallëzime penale për zëvendës ministra, ministra, deputet, prokuror e gjyqtar. Fëmijët e qerdhës publike në Ferizaj janë në hall me mbeturinat për rreth tyre. Shënohet dita ndërkombëtare e autizmit. Për herë të parë, Agrokartel për fermerët kosovar. Merni agrokredi dhe përfitoni agrokartelën unike në treg, që ju mundëson bleri të inputëve dhe pajisjeve bujtësore me këste me 0% interes deri në 6 muaj grejs periud. TEB, bank për një bot në lëvizje. Buk, si në shtëpin tuaj. Orex, knëtsia e gatimit. Jetë në qëto pik të ujet. Uje ljubeten. Distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si dhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtinë, në Magistralin Ferizaj Prishtinë, si dhe në Gjilan. ...128 kallëzime penale për rastet të dyshuara korruptive janë ngritur nga zyrtar të Agjencisë kundër korrupsion. E në mesin e të hetuarve ka zëvendës kryeministra, ministra, deputet, prokuror, gjyqtar e të tjerë. I pari i antikorrupsionit në Kosovë Hasan Preteni ka treguar gjithashtu se profilet e zyrtarve që janë hetuar ose janë duke u hetuar janë të gjitha institucioneve dhe ndërmarrjeve publike, prokurorisë, gjykatave e të tjera. Ai ka treguar se në vitin 2013 ka pasur raste të shtimit të veprave korruptive. Preteni është shprehur i zhgënjur me punën e prokurorisë vendore për trajtimin e lëndeve që përcillen nga Agjencia kundër korrupsion në adresë të saj. Ministri i Arsimit Ram Buja mori pjesë në takimin e Komisionit Parlamentar për Arsim, i cili e miratoi në parim projektigjin për arsimin e lartë për ta përcjellë kështu në lexim të parë në kuvent. Ministri shfrytëzoi këtë takim që të japë edhe lajmin për vendimin e qeverisë së Kosovës për zbritjen për 50% të tarifave për studime në universitet, e po kaq edhe të banimit dhe ushqimit në qendrën e studentëve. Gjatë këtij takimi u fol edhe për peshën e rënd të çantave të nxënësve, me çrast ministri Buja tha se është duke punuar për mundësin e vendosjes së sirtarve në shkollat e Kosovës, por tha se duhet të analizohen edhe oraret mësimore dhe të mendohet që me kurikulat e reja të mos ngarkohet kjo çantë. Punëtor të sektorit privat që janë të angazhuar në për institucionet shkollore të krye qytetit kanë protestuar para komunës së Prishtinës duke kërkuar rritjen e pagave, njëjtë siç ka vepruar qeveria duke i rritur pagat në sektorin publik. Ata kanë thënë se paga prej 170 eurosh është e pamjaftueshme për të mbuluar shpenzimet, si dhe kanë kërkuar që të kthehen si punëtor të komunës. Protestuesit bashkë me kryetarin e sindikatës pavarur të sektorit privat të Kosovës kanë paralajmëruar grevë nga e hëna nëse nuk merret një vendim. Ambasadori Britanisë madhe në Kosovë, Jan Cliff, tha se pavarësisht që nuk duhet të egzagjerohet situata aktuale, si pas ti me shkuarjen e individve në luftën e Sirisë dhe Irakut, do të duaj të meren institucionet edhe më seriosisht. Cliff këto komente i bëri gjatë një vizite që i bëri sot Ferizajt.
Kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sfarqa e pati sot një vizitor të rëndësishëm, por veçantinë e vizitës e shtoi ky tren që vinte nga Hani e Lezit. Brenda në të, ishte ambasadori i Britanisë së Madhe në Kosovë, Jan Cliff, i cili nuk ishte pasager, por lokomotivist. Pas kësaj esje në sheshin Adem Jashari, kryetari Sfarqa dhe ambasadori Cliff zhvilluan një takim pa prezencën e medjave. E, në konferencën që mbajtën pas takimit, kryetari Ferizajt njoftoi se pas shumë diskutimeve që bën, në fokus të këtij takimi ishte pjesëmarrja e disa ferizajazve në luftrat e Irakut dhe Sirisë. Ne shprehëm shqetësimin ton që janë dukuri të dëmshme, të cilat i bëjnë dëm jo vetëm personave që morin pjesë në to, po edhe familjeve të tyre dhe qytetarëve tanë dhe Kosovës në dëmtimin e imazhit pozitiv i cili edhe ashtu shumë vështirë po ndërtohet në Evropë. Është mendimi i përgjithshëm që ne do ta hapim një dialog të brendshëm edhe politik, edhe institucional, edhe fetar, në kuadër të ligjeve të aprovuara së fundmi nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, për të parandaluar këto forma të të rinjve tanë, të cilët shpesherë edhe nga mungesat të ndryshme të perspektives ekonomike, po instrumentalizohen në këto vite të tranzicionit. Ndërkaq, ambasadori anglez tha se pavarësisht që nuk duhet të egzagjerohet situata aktuale, ai tha se me shkuarjen e individëve në luftën e Sirisë dhe Irakut, do duhet të merren institucionet edhe më seriozisht. Ambasadori Cliff deklaroi se Britania e Madhe e sheh Kosovën si një shtet të ardhshëm të Bashkimit Evropian, duke marrë për shembull Ferizajt si komunë që jetën ndërfetare e zhvillon siç është më së miri. Fëmijët e qerdhes publike në Ferizaj janë në hall me mbeturinat për rreth tyre. Udhëheqës të këtij institucioni thonë se ndërmarrja pastërtia nuk i largon mbeturinat me kohë. E në këtë ndërmarrje thonë se qerdhja u ka borx. Këta janë fëmijët e qerdhes publike të Ferizajt, e këta dy kontenjer ndodhen në oborrin e këtij institucioni parafillor. Edhe pse kjo pamje nuk le shumë për të komentuar, drejtoresha e qerdhes Ardhmëria Jon shpreh ushqesimin e saj që ka ndaj kompanisë pastërtia. Drejtoresha Vjollca Hamdiu thot se edhe pas thirrjeve të shumta që i ka bërë menaxhmenti të kësaj ndërmarrjeje, kontenjerët nuk janë pastruar tash e një javë. Është një pamje që na mundon vazhdimisht, na mundon që një kohë të gjatë, nuk janë as pa korrekt firma pastërtia ndaj bërllogut në kupshin Ardhmëria Jon. Është një gjendje që mund shqipit edhe ndoshta pa koment, nuk jep shumë hapësirë as të flitet. Unë jam e detyruar gati se 2 herë, 3 herë në muaj, të thras ka 3-4 herë, sepse kjo gjendje nuk përballohet. Në anën tjetër, i kontaktuar me telefon, drejtori i ndërmarrjes pastërtia, Gazmend Bytyçi, tha se mbledhjen e mbeturinave në qerdhën publike e bën një herë në javë. Por si pas ti, bërlogu i grumbulluar është jo vetëm i qerdhës, por edhe i banorve për rreth. Bytyçi tha se qerdhja publike i ka borx kësaj ndërmarje rreth 500 euro. Por, drejtoresha Vjollca Hamdiu thot se nuk e ka borx as një cent. Na ndaj firmës pastërtia nuk e kemi as një cent borx. Unë ndaj as një kompaninës kam borx, por sidomos ndaj firmës pastërtia jam më se rregull, për arsye dhe me një dëshirë të vetme që bërlogut mirët atëherë kur ata e kam planifiku. Mu më mërë menja të pak të 2 herë në javët, ata duhet vinë të amarin. Minimum 2 herë në javët, të na ndodhë dhe ditë nuk vinë amarë. Si do që të jetë, ata që mësë shumë të shqetësohen për këtë gjendje në oborin e qerdhës, janë prindrit. Shumë keq, katastrofë, që qëfar mbeturina, qëfar asë, kjo nuk është e drejtë për fëmi, për shëndet fëmive nuk është një. Vaj shumë keq. Shumë. Unë e gjithë kalejnë ato në shkoku në beturinavë. Drejtues të ndërmarjes pastërtia thanë se do t'a bëjë një marveshje me qerdhën publike që mbeturinat e këti institucionit i marrin 2 herë në javë.
Qendra e kujdesit ditor për fëmi me nevoja të veçanta ka shënuar sot ditën e autizmit. Me këtë rast u tha se prej hapjes së kësaj qendre, këta fëmi kanë përparuar dukshëm. Dita ndërkombëtare e autizmit u shënua sot edhe në Ferizaj. Aktivitete për këtë ditë organizoi qendra kujdesi ditor për fëmi me nevoja të veçanta, me që rast u promovua një kopsht me lodra fëmijesh të ndërtuar nga donatori Dacia Kompani. Organizatorët thanë se kjo qendër që funksionon tash një vit, frekuentohet nga 150 fëmi me nevoja të veçanta. Tu nisë prej asaj që janë fëmi me nevoja të veçanta, normalisht që ka nevoja dhe për kujdes të veçantë. Këtu ne mundohemi në maksimum që t'ju japim atë mbështetje, mundohemi që me anë të aktiviteteve, me anë të këtyne lodrave, tash që kemi marë, po edhe me anë të aktiviteteve tjera cilat i kemi bërë gjatë gjithë vitit, që me kyqe dhe ata me qenë pjesë e shoqërisë tonë. Psikologja e kësaj qendre, e cila merret më përsa afërmi me secilin fëmijë, tha se hapja e qendrës së kujdesit ditor ka bërë që fëmijët me nevoja të veçanta të socializohen më shumë. Kam probleme disa prej tyre me shkollë, disa nuk janë të inkuadruar në shkollë, disa kanë kushte vështira ekonomike. Kjo është në përgjithësi, secili ka specifikat e veta në tërsi, mirë po prej fillimit qendrës, atë që një vjet që funksionon, fëmijët kanë fillu të avancohen shumë a shumë. Aktivitete për ditën ndërkombëtare të autizmit shënoi edhe shoqata e personave me aftësi të kufizuara Handifer. Kjo shoqat i përmbylli garat sportive të zhvilluara për disa muaj resht me nxënësit e shkollave fillore të komunës së Ferizajt. Projekt ky i mbështetur nga ambasada amerikane në Prishtinë dhe drejtoria e kulturës në Ferizaj. Balajt vazhdojnë të kundërshtojnë lokacionin e ri të varrezës së qytetit në afërsi të fshatit. Banorët madje mendojnë se këtu po përzihet edhe politika. Banorët e fshatit Balaj vazhdojnë të rezistojnë vendosjen e varrezave të qytetit në afërsi të fshatit të tyre. Ata thonë se kështu do të ngulfatet jeta në fshat nga funeralet që kalojnë aty pari dhe do të dëmtohen pyjet. Këta banor akuzojnë partitë politike se shkaku i inateve që kanë ato me zveti, po e pëson komuniteti i Balajve. Më spori po mendoj une se këtu diçka është ka përzihet dhe politika, për inatet politikaja apo për arsye ndryshme të tyne, fshati i jonë pe banë barën e tyne. Ku do që do t'i vendosin ata, për neve nuk do t'jetë e mirë sa orë. Përveç kësaj, une dhe pjus prapë, ku do që është kompetencë komunë. Në të spikon, ka do tjetë rruga për bordën e kufomave? Arsua është se kja pjesë është këtë vend malorë. Këtu ka nevoj me mbjell dishka, ka nevoj në i pisha në sen me gjerbru, e jo vetëm dhe bëndë një vetëm vareza. Edhe që të dha që bordën funeral në përshat, është një presi që pëngon. Në të vazhdimisht aty ka, lëvizje që do të me prit, për shembull aty me 3-400 vetë e më shumë, që 2-3 funerale aty njëre nga pengojnë. Po, kjo të e në arsye që fshati Balja kundërshton kategorisht dhe është kundër këtij vendimi që mos pranohen varrezat të vendosin në fshatin Balja. Megjithse banorët ende nuk janë të sigurt se ku do të nisë varreza, ata vlerësojnë se lokacionin nuk e din as vet ata që e kanë votuar, që varreza qytetit të jetë në atë lokalitet. Flitet se do të jenë dikun 100 metra apo 150 metra larg varrezave të fshatit. Aja pjesë që përmend ata 150 metra është më ky vendi ku jemi çetasht. Tash edhe ne jemi në një dilemë të madhe se ku dhe çka duhet me bë. Jo më bindur që kryetari edhe asambleset nuk e kanë ide fare se ku gjendet ky lokacion. Jo më bindur ato që nuk e din fare se ku gjendet ky lokacion. Edhe është mirë që ata të dalin ta verifikojnë vendin e ngjarjes edhe për çka do thotë është diskutuar rreth këtij problemi. E për vendin ku gjindet, as përfaqësuesit e bashkësive fetare në Ferizaj nuk ka njohuri, mirë po më e rëndësishme është që më në fund po zgjidhet kjo çështje. Po normal që duhet me qenë edhe me ditë ku po dhe që t'ju përgjigjet të manë besimtore dhe tjetë funksional me një fjallë që tjetë vendi duhur për varrezën. Po është shumë e rëndësi që dikush mendon për atë, sepse mendojmë që duhet të bëtë një hapsirë reje për varreza edhe e marrëm si shumë pozitive që ajo hapsirë tani është caktuar. Përveç arsyeve të lartëcekura, Balajt vënë në dukje edhe rrezikshmërinë nga plumbat qorë që mund të vinë nga dy poligonet e gjuajtjes, ai i FSK-s dhe i policisë së Kosovës që gjenden në afërsi.
Shikua së ndëruar ishte kjo e tëra që kishim përgatitur në kuadrë të këti edicioni të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicione tjera.